Medvërtet, sa dhe kemi një gëzim shumë të madh. Unë nga momenti ku kam qenë i zgjedhur në vitin 2002 të këndej, është mandati i tretë sekretar komune Bajanës. Gjatë tre kohëve kam përjetuar tri gëzime shumë të mëdha. Gëzimi i parë ka qenë momentin kur librat në gjuhën shqipe kam zerë nga podrumi i shtëpisë kulturës dhe kam vuar në raft që shqiptarët kanë mundësi të lexojnë shqip, të mësojnë shqip. Gëzimi i dytë ka qenë gjatë këtyre mandateve kur kam filluar ndërtimin e shkollës së mesme së Zaj Sarojnë në Bujanës. Vatër e diturisë për shqiptarë. Vegzimi i tretë me dëvërtet është sot që po e bojmë këtë rrugë me standarde evropiane e gjithë kjo rëmbullakon se këtë vetë shqiptarët kanë fest me dëvërtet. Festa e 100 vjetorit pavarësisë shtetit tonë shqiptarë. Da është një punë shumë e madhe, një mund shumë e madhe. Kjo është arterje që e lidhë qytetin e Bujanovësit me mësinën e Bujanovësit. Unë kam obligim dhe juve. Dhe ato obligim dhe ato premtime të cilët i kom dhënë, sot po i realizojmë, jo ndoshta të gjitha ato si kemi thonë, por me kalimin e kohës, atë që e kemi premtuar do të bëjmë. Mërgjimtarët në vitin e arshëm kur të vinë nga Zvicra do të kalojnë këtu në Thërnos, në Breznic, në Muhovs dhe Zarbic. Atëhej, urim edhe njëherë kjo rrugë, kjo gëzim dhe kjo hajë. Ju përshëndes të gjithëve në emrin tim personal, edhe unë nuk e di qysh bashkohen shqiptarët ndryshe përvesë në këtë mënyrë. Prandaj për mua është dita pothuajse më e mirë deri tash që kam përjetuar në jetën time, edhe jam i lumtur që përfundimisht po vjen fundi kësaj ndarje ndërmjet komunës tonë dhe malësisë së Bujanovësit. Shpresoj që vitin e ardhshëm, kështu siç po premton kryetari i komunës, që njëherë për gjithmonë të jemi të bashkuar me qytetin tonë. Urime dhe qeve. Ju përshëndes të gjithëve dhe urime. Faleminderit. Kjo rrugë pendi e ka rrugë e ka marrë emrin e bashkimit. Po i kara kësaj me marrën sot ujën e bashkimit. Se kjo para 12 vjetëve e ka marrë bashkim. Kër u marru rruga të matjeni, ura. U shtia kër e ka marru. Me komandan të gëshin i të vajqazimin. Ura bashkimit të mbërë. E në të parike e realizoj rrugën shtet me qitë në krije bashkimin për një me bërë bashkim. E në urime të gjithve, e në urime një që vjetori i shqiptarve gjithve. Përëndere, përëndere. Shalom, përëndere. Të nderuar bashkëqytetar, unë pas tyre fjalëve që e falën stisha kësha shtu, post që të them se kjo rrugë është rëndësishme, sa që është rëndësishme për marsin e Bujanovësit, a që është rëndësishme edhe për qytetar të tjerë të komunës Bujanovësit, sepse me të vërtet një barier, një pengjes e cila në ka pa mundësuar që të komunikojmë, aqë lirëshëm, si që kemi dashur, u heq, edhe diçka tjetër shka është shumë e rëndësishme për fëmijët e shkollave të Breznicës, të Muhovësit, nuk do të kemë ashtu një farë pengjese që të shkollohet në qytet, pra në Bujanovës. Pra është një moment me vërtet që i koincidon edhe me 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë,
Pra, është koha e rrugëve dhe të bashkojmë pra si që kanë dohë në Kosovë, në Shqipëri edhe këtu. Faleminderit. Ja, drejtori, po kjo është ai. Zonja dhe zotrin, qytetarë të nderuar, i nderuar e kryetar dhe gjitha subjektet tjera që janë pjesëmarrëse të këtij solemniteti që vërtet është historik. Ne punuam, vepruam, sfiduam qish para 12 viteve me ndërtimin e rrugës shumë mirë simbolike urën e bashkimit. Ajo urë tashti do zgjerohet, sikur se është zgjeruar kjo rrugë dhe prap do të mbaj emrin ura bashkimit dhe rruga bashkimit. Vërtet është kjo një dit kur malësia Bujanovcit u bashkua me qitetin e Bujanovcit me një infrastruktur të cilin e kemi merituar qysh ma herët. Por ja kemi pritur, sfiduar, punuar dhe erdi momenti kur ne mund të fragmentojmë në këtë rrugë me asfalt dhe me gjitha standardet që bashkohore që i parashef komunikacioni. Për këtë janë më meritorët ata që vepruan dhe punuan. Është kulminacioni i rrimtarisë veprimi ushtarak i UÇMB-s në krye me komandantët tanë. Edhe atëherë kishin punuar dhe vepruar për ta mirë mbajt këtë rrugë. Por tash ja u realizua një ëndër e yna edhe u çua një manet deri në vend ku ata shpesuan. Kjo rrugë pikërisht po lëshohet me rastin e 100 vjetorit të pamarsisë Shqipërisë. Dhe me këtë rast, urime të gjithve 100 vjetorit të pamarsisë, urime dhe rruga e gëzofshit dhe e shqizofshit me shëndet dhe me gjithat tira. Titën shqiptare. Urdhonjës.